Rikthehemi në ditar dhe përsëri sot do të ndajmë një bisedë në pak minuta për Ismail Kadare me homazhet që do të mbahen edhe nesër me një komitet posaçëm që është ngritur edhe pranë qeverisë drejtuar nga vetë kryeministri Rama. Megjithatë të flasim për atë se si ne do ta kujtojmë Ismail Kadaren dhe çfarë la pas ai edhe pse fizikisht nuk është më me ne me Elsa Skënderin, pedagogës vendosdekane e filologjikut ndajmë sot një bisedë e fakultetit filologjisë. Mirë se vjen kënaqësi që me ne. Faleminderit për kohën Zoja Skënderi. Vetëm në mars të këtij viti, dua ta nisëm për një jetimin tuaj personal, ishit në tavolinën e preferuar Kadare, se keni regjistruar madje edhe këtë moment si një kujtim tuaj dhe më pas e keni ndarë edhe në mediat. Ju tregoj se ishte i lumtur për veprën e tij më të fundit, kur sunduesit grinden. E kishte qetësinë edhe sigurinë që lexuesi e donte shumë veprën e tij? Patjetër që po. Në fakt, në atë takim që ju përmendët, nuk që e i fundit, sepse i fundit që patëm me të bashkë me i grup kolegës që dy javë më parë, dhe ndërsa në këtë takim të mars që ju përmendni, unë kërkova një prononcim për nominimin e ti për listën, long list, lista i gjatë që quhet e Booker Prize-it, 13 veprat më të mira që u diskutuan për shpallur dhe fituesin e Booker Prize-it për këtë vit, edhe a ishte i gëzuar që përkisht kjo vepër kishte shkuar dhe kishte tërhequr vëmendje në një jurie shumë prestigjioze si një vepër me vlera letrare. Kjo pa dyshim çdo lloj shkrimtari, një nominim për një çmim apo një vlerësim i kësaj natyre, veçanërisht kur vjen nga jashtë vendit, çdo lloj shkrimtari e gëzon, sepse është një lloj riafirmimi për vlerat e letërsisë vetë, dhe për herë është lajm i mirë. Së fundmi dje e patëm një reagim edhe nga Booker Prize në lidhje me ndarjen e tij nga jeta, që shprehnin ngushëllimin dhe pikëllimin e tyre. Po ashtu, duhet kujtojmë që Kadareja e ka fituar një herë çmimin Booker Prize, pikërisht kur ky çmim është themeluar dhe mandej është nominuar edhe në dy raste të tjera. Por kjo është vetëm një, nga çmimet dhe vlerësimet, ato kanë qenë të shumta edhe çmimet të tjera prestigjioze, si çmimi i Princit të Asturias, çmimi i Jeruzalemit për letërsi dhe kështu me radhë, kanë qenë vlerësime ndër vite që në një farë mënyrë kanë dëshmuar edhe një herë, edhe më fort vlerën universalet letërsisë Kadares, që i kalon kufit e perceptimit dhe thjesht kufit e pritjes të një publiku brenda, po thjesht një publiku shqiptar, por shkon edhe prek dhe i flet më së miri edhe një publiku ndërkombëtar, një publiku të huaj.